Zonja kryetare, disa nga ne këtu deputet e kanë seriozisht parlamentin. Vim dhe kërkojmë që të flasim, që debatojmë, që diskutojmë. Nuk ka shërbim më të mirë që mund t'i bëhet sot qeverisë, majorancës, se sa të mos lejohet që diskutohet për këtë çështje. Javën e kaluar në mënyrë antikushtetuese, ju hoq fjala gjysmës së këtij parlamenti për diskutuar për akte të rëndësishme, ndër cilat ishte dhe buxheti. Nuk mundet parlamenti në momentin kur kërkohet që roli i tij të rritet forcohet, në momentin kur opozita duhet përfshihet në procese të rëndësishme, nuk mundet parlamenti të kthehet në një zyrë normale të qeverisë. Keni plot institucione tjera ku me njëri tjetrin të diskutoni dhe debatoni, po të drejtën e fjalës tonë këtu nuk na hiqni dot. Sot qytetari shqiptar ka nevojë për transparencë. Sot deputetët e opozitës kanë nevojë për transparencë sepse sot ne ndodhemi në një moment ku çdo gjë që kemi thënë në të shkuarën është vërtetuar dhe besoj që juve si kryetare parlamenti së pari ju intereson që të bëhet kjo transparencë. Qeverisi intereson së pari të bëhet kjo transparencë. Kush po gënjen? Po gënjejmë ne, po gënjen FBI, po gënjeni ju. Ofrojeni qytetarëve shqiptar të marrin vesh se si është e vërteta. Unë nuk besoj që juve mund të fshiheni përjetësisht. Javën e kaluar, heqja e fjalës së gjysmës së deputetëve të parlamentit ka qenë antikushtetuese. Unë vi këtu në parlament sepse jam votuar për të folur, për të mbajtë qeverinë përgjegjëse. Nuk e drejt as ju, as kush tjetër të më heqë mua drejtën e fjalës. Unë besoj që na ndihmon edhe ne që këtu të ketë debat, ju ndihmon dhe ju të ketë debat. Kërkesën për mocion që është paraqitur që javën e kaluar dhe kërkesën për mocion që është paraqitur tani, unë besoj që na takon konferencës kryetarëve të mblidhemi në këtë moment, të ndalojmë seancën, ta diskutojmë, të vendosim që të ketë mocion me debat, ndërkohë që të vazhdoj dhe interpelanca e kërkuar nga zoti Bardhi me kryeministrin për çështjen të cilën është i vetmi debati ditës. Besoj që ligjet e tjerë për florën, për faunën, për çdo çështje tjetër janë shumë të rëndësishme. Është rëndësishme dhe mekanizmi i mbrojtjes bashkimit evropian për mbrojtjen civile, që ne duam ta diskutojmë sot këtu.